Lezha u bë pritëse e festivalit mbarëkombëtar të Shahut për vitin 2022 në këtë event I cili zgjati për 7 ditë me radhë. Moren pjesë ekipe të qyteteve të ndryshme të shqipërisë dhe shahistë nga Kosova, Maqedonia, Veriut dhe Mali I Zi. Aktivitetet të tilla ndihmojnë në rritjen e cilësisë shahistike në vendin tonë, u shprehen mjeshtrat e sportit të Shahut. Besoj që gjithë kjo lëvizje shahistike do ndihmojë rritje e cilësisë shahistike në Shqipëri, por edhe afrimin e fëmijëve të tjerë në pranë sportit të Shahut. Sporti I Shahut ka qenë elitë, ka qenë krenari kombëtare. Dhe po shikoj me kënaqësi të madhe që vërtet ju po ktheni dinjitetin e këtij sporti. Edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri ka shumë fëmijë të talentuar. Unë jam në pozicionin e trajnerit të ekipit kombëtar sot për sot. Edhe e kam pas shumë të lehtë ta përcaktoj ekipin. Mirë, me këto që po me këtë brez si po del e po reaktivizohet, po gjallërohet, po kualifikohet, po afirmohet me cilësi shumë të lartë, do ta kem shumë vështirë për sa kohë do të jem. Gjatë këtij festivali u zhvillua një seminar me të gjithë mësuesit e mësimdhënies së Shahut në Lezhë. Përgjatë festivalit patëm gjithashtu dy seminare në cilët u vlerësua me certifikata pjesëmarrje të gjithë mësuesit e shkollave të Lezhës, në seminarin e mësimdhënies së Shahut dhe në seminarin e arbitrave e vlefshëm për arbitër kombëtar, ku kishte gjithashtu 16 pjesëmarrës nga klubet e tjera. Në ceremoninë e mbylljes u ndan çmimet dhe trofetë fituesve në kampionatin kombëtar ekipor kategoria e parë, ku morën pjesë 8 ekipe, zuri vendin e parë klubi I Butrintit, ndërsa kampionatet mbarëkombëtare të Rapidit dhe Blicit zhvilluarën me pjesëmarrjen e mbi 100 shahistëve nga Shqipëria dhe Kosova, u dominuan në vendet e para dhe të dyta nga shahistët kosovarë Nderim Saraqi, Muhammed Aslani dhe Endri Turuqi. Ky event mjaft I rëndësishëm u organizua me suportin e klubit të Shahut Lezhë, ndërsa pjesët e tij ishin edhe komuniteti afgan të strehuar në Shengjin.